Gjukata e Durrësit, mes ditën e kësaj të hënë, ka dhënë masat e sigurisë për tre fëmijët e 50 vjeçarit Pollu Meta, i cili u ekzekutua dhe më pas u gropos në banesën e tij. Në gjukat, tre të rinj, të cilët dyshohet se e kryen krimin pas konflikteve të vazhdueshme që kishin me të atin, mbritën së bashku, ndërsa janë njohur me vlerësimin e arrestit dhe masën e sigurisë. Prokurori i çështjes kërkoi masën arrest me burg për tre fëmijët, gjë që u pranua dhe nga ana e gjukatës. Sa i përket dy të mbrojturve prej meje, Hygerta pranoi prapë veprën që ka kryer, duke qenë se ka dhënë dy prononcime tjera që janë kundërshtim njëra me tjetrën, sot faqamuna jo e cila e kam kryer. Do vazhdojnë hetime sepse prokuroria ka sjellë caktimin e masës sigurimi duke akuzuar për nenin 303 dhe jo për vrasje, që do thotë fshi 303 fshi e kufomës e bashkëpunim. As nëna e fëmijëve dhe as kush tjetër nga familja nuk ishin të pranishëm në sallë. Djali i madh, Hysen Meta, akuzohet për vrasje në rrethana familjare, Hygerta Meta për fshehje dhe azgjësim të kufomës, ndërsa djali më i vogël, Amarildo, për azgjësim të kufomës në bashkëpunim. Hyseni, 24 vjeç, Amarildo, 22 vjeç dhe Hygerta Meta, 19 vjeç, akuzohen për vrasjen e babait të tyre, ngjarje e ndodhur më 10 shkurt.